Si dy shoqe, ish-deputetja joshëse shqiptare prezanton për herë të parë vajzën. Ish-deputetja shqiptare Duda Bajle di të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes, ajo cilësohet si një nga politikanet shqiptare më seksi të kuvendit dhe merë vëmendje me veshjen e saj. Së fundmi ajo ka publikuar një foto pran vajzës e saj ku duken të dyja si shoqe, simpatike dhe tepër joshëse. Duda Bajle në këto zgjedhje nuk ka arritur të fitojë zgjedhjet për deputete në kuvendin e Kosovës.